Dëshmia trondit se Fatos Nanos përsa li Berishën. Kam gjetur prova të tmerrshme se përse Berisha u shpall non grata. Fatos Nano ish kryeministri i Shqipërisë, ka hedhur akuza për kryeministrin Sali Berisha sa i përket burgosjes së Nanos në vitin 1997. Nano ka thënë se ka prova nga persona brenda zyrës së Berishës se ky i fundit u mor personalisht me burgosjen dhe mbajtjen në burg të Nanos. Ndër të tjera i ka folur për Berishën si politikan duke cilësuar si një figur konfliktuale. Nano ka thënë se Berisha pushoi së qenuri politikan në 21 janar 2021 pas vrasjes së 4 protestuesve në bulevard. Sali Berisha hyri në politik si intelektual mjekardiolog. Në momentin që mori drejtimin e Partisë Demokratike, ai u bë politikan. Me kalimin e kohës, intelektuali dhe politikani i marrin vendin njëri tjetrit. Berisha është marrë personalisht me burgosjen dhe mbajtjen time në burg, ka thënë Nano.